Se na ka veç kujdes sport zone që aty. Masi merr rasti, qëto dy këngë e fundit që jam publiku, jam këngë shumë ma përpara. So I'm not, për qatë do të më donë spjegime. Ju pi jep një spjegimet vetë, so yeah, whatever. Po I'm not. Fillona me Dala fol. aty që i kom shkruaj tekstin none, atëherë folim bashkë. Thank you. Bile, bile, ju ka zërë kështë drejt, konga që e kanë nxirr Kripsa Ma shumë se ti. ma shumë se ti, ka pas me qenë kong e një artisti tjetër, por nuk është bërë nga ajo. Kështu që Informacion i sigurt, ju betohem. Stop bullshitting, I'm not. Okej, tu je shqip, jo? Nuk jam të shkruajt, nuk është, përderisa nuk është emni jem aty te teksti i shkruan, nuk do me thonë që jam tu dedikua aty po këngë. Kur të sheni emnin tem aty poshtë, atëherë folim bashkë. Jemi të zjata, jemi të zjata, Yeah. Foli edhe shqip, po ma marrë më vjen anglisht. Mos gënjeni. As, unë pun tjetër mu marrë në rajt. Më kanë harxhu këtë punë veç më ardhë në. Se po jap shpjegim, që flasone? Po jap shpjegim sepse e ka të nevojshme me dhënë shpjegim, se nuk është që ka dhënë ai farë deklarate poshtë nalt që më u sqaru, edhe është plot prej komenteve që shkruan edhe fjalëve që thuhen edhe prej çdo gjë që diskutohet rreth poshtë nalt. Kështu që po ka çak me.